deri në 2008 këtë privatizimi është bon nga UNMIK-u. Lufta më e madhe në proces privatizimi do konë luftë për pavarësi. Edhe luftë është bo luftë e madhe, Kombet e Bashkuara i kanë 2 departamente. Departamenti për afera politike dhe është një për operacione pasore, DPKO. Luftë e madhe është bo në zyrën ligjore atje, sepse Rusia dhe Serbia kërkojshin që mos privatizohet kompanit, po të mbeten kur të kthehet Serbia ose kur të zgjedhet statusi. Apo që Serbia ta merr hisën e vet atë, sepse Serbia i ka ndërtuar ato kompani. Kurse, me qëton, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, posa të udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e konsiderojshin se privatizimi pas hjekjes së valutës serbe nga Kosova ishte edhe një hap drejt pavarësisë të Kosovës. Dhe ata nuk mendojshin forse se çka ndodh me proces dhe si do shkon procesi, po esenca është me nda prej Serbisë. Dhe kompromisi ishte 99 vjet, me privatizu për 99 vjet, dhe ne fillum edhe një hap i madh drejt ndarjes. Mirë, po Kosova këtë proces ka qenë vetëm shikues. Në krijimin e administratës publike, Kosova është udhëheq nga një shef Bastagli, një italian, në krijimin e administratës publike, roli i Kosovës ka qenë vetëm qysh me thonë, imponues, sepse autoriteti ka qenë atje. Për krime luftës, për shembull është tashtem se si kemi ndjek krimet serbe. Deri në 2008 Kosova është udhëheq nga Departamenti i Drejtësisë UNMIK-ut, ku qasje nuk kishte as PSSP-ja, as Peterseni. Po pas viti 2008, pastaj ka qenë situata pak më ndryshe. Po, krimet e luftës kemë bërë te EULEX-i. Po është pas 2008-ës, po shumicën i kemi pas na, po deri në 2008, për shembull, që ka qenë i mbyllur UNMIK-u, ka qenë rasti në Pej, vrasjet në Pej, ka pas qenë njëri ndër vrasjet e familjes që është Mishto, Bala im duket, në Pej. Po, Bala. Njëri prej tyre i është gjetë në Argentinë. Ne kemi pas insistu shumë që ajte ekstradohet. As që është marrë Departamenti i Drejtësisë, përmes UNMIK-ut e kemi bo dhe UNMIK-u me vërtet e ka bo punën e vetë me gjetë një gjukat, sepse nuk ishte marrëveshje ekstradimi, me gjetë një gjukat sepse krimet ishin shumë të rana. Departamenti i Drejtësisë e ka dhënë vetëm një paragraf përgjigje që i po merrem me rastin, jemi rastet të ngarkume. Në atë kohë ne kemi mujt me prish procesin, me dalë në rrugë, me kërku, me shku në mijën, po gjithmonë politika e Kosovës që e meriton notën pozitive është, pa marrë parasysh dhimbjeve që i ka përjetu, edhe kur po thënë këtu po flas për gjitha partitë politike, kanë qenë të fokusuar në një datë. Në atë kohë s'ka ekzistuar data, po po thamë kështu simbolikisht. Kanë qenë qysh me rritë 17 shkurti.